Melissa është rikthyer në vëmendje të mediave dhe rrjeteve sociale me një deklaratë ku shprehet se ka shumë fakte dhe dëshiron të flasë. Ish konkurentja e përputhe nuk e qartëson për kë i ka këtë status, por shkrua se nuk ka ndërmend të merret me thashëthemet rreth saj. Në disa momente dua aq shumë të flas dhe të nxjerr fakte për të përgënjeshtruar mashtrimet dhe gënjeshtrat që thoni për mua për të më ulur, por pastaj tërhiqem me veten sepse them, lëri Melissa sepse vreri tyre do i mbys ndër vete. Nuk kam përse të kthehem të merrem me ju sa herë që ju do më vini nga pas dhe të kapeni pas emrit Melissa për të krijuar një share mediatik, vetëm si e si t'ju shtohen ato followersat që vdiqet duke i bler. Fokusohuni tek vetja juaj dhe tek jeta juaj, sepse kam thënë dhe do i rithem që nga i pari që ka folur keq për mua dhe deri tek i fundit, unë nuk merrem me ju asnjëherë. Me paqe dhe dashuri, ka shkruar Melissa.